Dita e 37 e protestës vjen me lajme të mira pasi kemi mbështetjen euroatlantike për fitoren e kauzës tonë. Kështu e ka nisur fjalimin e tij rreth mesditës kreu i opozitës Lulzim Basha. Ndryshe nga ditët e tjera në mbështetjet e protestës në çadër, ishin dhe mbështetës nga Preshevë, të cilët Basha i falenderoi, duke i premtuar se fitoria e kësaj betaje është fitore e të gjithë shqiptarëve, edhe atyre që jetojnë jashtë vendit. Pasi ndryshe nga kryeministri Rama që nuk i mbajti premtimet, ai do t'i mbështesë për të pasur të gjitha të drejtat e caktuara nga konventa ndërkombëtare. Miqt nga Preshevë, vin këtu për të na kujtuar se lëvizja jonë popullore, demokratike, qytetare dhe kombëtare për zgjedhjet të lira dhe të ndershme është edhe një lëvizje për të drejtat e shqiptarëve kudo ku ata jetojnë. Në Preshevë, para 3 vjetësh, kryeministri aktual premtoi mbështetjen e shtetit shqiptar. Asnjë nga këto premtime nuk janë bërë realitet. Basha theksoi se në këtë betejë opozita ka edhe përkrahjen e ndërkombëtarëve, pasi siç u shpreh ai, Washingtoni dhe Europa e dinë të vërtetën. Dielli i pranverës po incineron, po djeg dhe përvolon gënjeshtrat e Edi Ramës dhe konsulentëve të tij të paguar me parat e mafias shqiptare. Washingtoni e ditë vërtetën, Perëndimi e ditë vërtetën, e të vërteta ka triumfuar. Lajmin për fitoren e kauzës për zgjedhjet e lira të ndershme, hapjen e rrugës për qeveri teknike, si dhe largimin e Ramës, Basha tha se do e presin tek çadra e lirisë në bulevard.